është një vit më parë, Sali Berisha inauguronte një ambient të ri të Muzeut Kombëtar të Tiranës. Ishte 21 shkurt i vitit 2012 dhe për të festuar 21 vjetorin e rënjes së regjimit, Berisha zgjodhi rrugën e historisë dhe të kulturës, duke treguar në sallat e ngrohta të Muzeut Kombëtar fotot e horroreve të diktaturës. Në ceremoninë e përurimit, Berisha kujtoi rëndësinë e dëshmive dhe vlerën e denoncimit, duke nënvizuar se Europa ka njohur shumë diktator dhe diktatura në historinë e saj, por në memorinë e saj shënohen dy nga më të egrit e të gjithë kohrave, Adolf Hitler dhe Enver Hoxha. E gjitha ishte vetëm propagandë, sepse sot, tamam, një vit pas atij inaugurimi pompoz, intelektuali Fatos Lubonja zbulon se Burgu i Spaçit, simboli autentik dhe originalit mereve të diktaturës, jo vetëm ndodhet në një gjendje të mjeruar, por zbërthehet e grabitet duke e transformuar në skrap. Ana më cinike e kësaj historie është se me shkatrimin e këtij simboli të regjimit komunist, po merret një nga zgjedhësit më të besuar të Sali Berishës, Nikol Prendi, vllai kryetarit të Gardës së Republikës, Andrea Prendit, që vetëm pak ditë më parë u shpalli pafajshëm nga gjykata e Tiranës për krimet e 21 janarit. Prej vitesh klani që mbështet Sali Berishën po bën biznese të mëdha me tregtinë e skrapit, por pasi ka çuar në furrë tanke, avione, nëndetse, predha dhe copa fabrika të regjimit të vjetër, nuk imagjinonte se do të zbulonte se babësia përparat dhe imuniteti pushtetit mund t'i shtynte të transformojnë në skrap edhe memorien dhe historinë e vendit tonë. Një vend pa memorie rrezikon të bëjë të njëjtat gabime dhe tmerret të së kaluarës së tij.